Daniela, ishte një dorëheqje përfundimtare apo një hap pas? Si ta kuptojmë? Arbër, të përshëndes, në fakt fjala e krye demokratit Lulzim Basha ishte e qartë. Ai ka vendosur që të jap dorëheqjen në ndërmjet të zgjidhjes së situatës në Partinë Demokratike. Pra, ai ka theksuar se dorëheqja e tij do të vi për të zgjidhur pra krizën në Partinë Demokratike dhe për demokratët. Në fjalën e tij zoti Basha është shprehur se kanë vendosur të hedhë një hap pas duke u dorëhequr nga detyra e kryetarit të Partisë Demokratike, i vendosur për të ndihmuar për ringritjen dhe bashkimin e demokratëve. Nuk është një tërheqje, ka deklaruar ai, por është një nxitje më shumë që betejën tonë për një parti demokratike të së ardhmes ta bëjmë të gjithë bashkë, të zhveshur nga çdo shpifje, se kjo ka ndodhur për karrigen e kryetarit. Në fakt, kjo dorëheqje e kryedemokratit Lulzim Basha vjen pas kërkesës së grupit të tij parlamentar për të dhënë dorëheqjen nga kreu i Partisë Demokratike dhe më pas për të nisur një proces bashkimi në këtë forcë politike. Nuk dihet nëse zoti Basha tashmë i dorëhequr nga posti i kryetarit të Partisë Demokratike do të bëjë një propozim lidhur me zgjidhjen e krizës në Partinë Demokratike, pra nëse ai do të propozojë një mënyrë se si të vi bashkimi i demokratëve me demokratët cilët tashmë janë rreshtuar krah zotit Berisha, megjithatë të paktën ai sot ka plotësuar kushtin e vendosur nga deputetët se për të bashkuar Partinë Demokratike do duhet që të tërhiqet ai parli, pra të jap dorëheqjen nga posti i kryetarit të Partisë Demokratike. Duhet kujtuar se zoti Basha u rizgjodh për herë të tretë në krye të kësaj force politike në datën 13 qershor, kur kjo forcë politike dal në fakt nga një humbje e zgjedhjeve të përgjithshme të 25 prillit, vendosi pas kërkesave të disa le të themi individëve në Partinë Demokratike, të cilët i kërkuan aso kohë zotit Basha që t'jep të dorëheqjen, mes të cilëve edhe zoti Psen Elezi që në fakt ndodhet në studio, kishte vendosur pra që të vot besohej sërish në postin e kryetarit. U rizgjodh për herë të tretë, por duket se mandati i tretë nuk i ka zgjatur shumë zotit Basha pas humbjes së zgjedhjeve të 6 marsit. Ai tashmë është dorëhequr nga posti i kryetarit pas kërkesës, duhet theksuar, e grupit të tij parlamentar që u treguan të vendosur se nëse zoti Basha nuk do të jepte dorëheqjen, ato do të ndërmerrnin edhe hapa të tjerë që le të themi i lejonte edhe rregulloria e brendshme e partisë, siç mund të ishte edhe përjashtimi i tij nga grupi parlamentar. Po Arbër?